titujt kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama hapet me kryartikullin sot inaugurimi Zogu Monument në ditën e rrëzimit të Nolit. Shtatorja e mbretit do zbulohet në 88 vjetorin e triumfit të legalitetit. Detajet e ceremonisë në qendër të Tiranës. Akuza për plagjatur nga Serbia përfituesin e festivalit Seiko kënga ka motive çame. Skadon afati për kolegjin skenarët e PD-s për mandatet e zgjedhjeve. Idrizi rezoluta çame jo dokument presioni. Drog në makinën e shefit të krimeve në Gjirokastër. Përgjysmohet karburanti për patrullat e policisë në Tiranë. Opinioni nga Artur Zhej, rezoluta e shpëtimi Idrizit. Nga bashkim Zenevi, fundi Asadit dhe rreziku i armëve kimike. Gazeta Shekulli, qeveria humbi 70% të konflikteve me biznesin, flet Artur Papajani, avokati tatim paguesve, biznesi vogël i pambrojtur pranohen vetëm kërkesat e biznesit të mesëm. Intervist me Arta Daden, rezoluta çame të mos përdoret për kapital para elektoral. Bashkia e Vlorës nuk kemi fonde për të varfrit, ndihma ekonomike vetëm 1.100 lek për person. Adriatic Logli, Lazaratasit, loj droge me shefin e krimeve, janë bushin bagajin e makinës me hashash. Doja e rëshenit mashtron kërë ministrin. Debati me balon për dëmbron fëmijët e Berishës shpifje për të mbuluar tre liqët. Gazeta Shqiptare, Ksera, si do të bëhet reforma me pensione, ministri punës ndryshime ose rrezikojmë si Franca dhe Greqia. Ndreca Maneti Karamuqës në spaq shtetarët e këtyre 20 viteve. Mërgim Bajraliu, masakra në Shëbla, motra 90-vjeçare nuk fledot, morën psikolog. Mbyllet dosja Ervis Gjeçajt, kunati Bregut fiton amnistin. Imami i morën Franceskano, duam edhe ne prona tona. 2012 vjet fishim i vrasjeve të femrave për gjakmarje. Opinioni ditës nga Shaban Murati, Shqipëria jashtë një praktike të re diplomatike balkanike. Nga mentor Tukia, një përrallë vjetër me shkëllëzemër dhe drejtësi. Titujt kryesor në Shqip, plani qeverisë të shes Fierzën. Pasi shiti 4 hece të mesme, tashmë rrezikuar edhe kaskada e Drinit. Omonia proteston kundër Greqisë, ikin 71 milion euro. Lala urdhëron largimin e të gjithë shefave, spastrohet prokuroria në tërsi. Sot afati i fundit për deputetin e tepërt në Kukës, demokratët mund të bëjnë ankesë në kolegjin zgjedhor për ndarjen e mandateve. Çështja çame u përket të gjithë shqiptarëve, Idrizi i kërkon ndihmë medias. Një opinion nga Mustafa Nano, pse ligjërimi politik është i djathtë. Nga Iliri Zeiri, si e harruam Faik Konicën. Mapo, për klasja i kërkuari për drogë merë liri, prokuroria akuza gjykatës e lartë. Ndarja e mandateve skadon sot afati për ankimimin PD drejt kolegjit zgjedhor. Meta herët për koalicione do jemi me ata që afrojnë integrimin. Atentati rall i mbushin me drogë makinën shefit të krimeve në Gjirokastër. Varrimi i shtëpërndjekurit arrestohet Perikli Shkjeri. Komenti nga Rudina Gjunga, spotet që na dhunon. Standard, akuzat për fëmijët e Berishës, PD shpifje për të mbuluar bllokimin e statusit do të zbardhin 20% në Ramës. Koalicionet Meta, LSI-u qëndron marrëveshjeve, KQZ të arrijë standardet. Ministri Ksera 10 muaj burg hajduti që i vodi banesën. ISSH emrat e 88 ish ushtarakëve që marrin pension. Metropol, shefi të krimeve, drogë në makinë për të akuzuar. Emrat e familjeve që do të lënë banesa, pronarët që i marrin. Për plasjet në gjykata në Tiranë 1.300 raste të dëmit ekonomik dhe pronës. Pemët me drita, Tirana deri natën vonë në fest, krijohet parku i të dashuruarve. Koha jonë, PD hedhin dritë mbi aferat korruptive të Ramës, forca kryesore majorancës kritikon fushatën e opozitës që fletë për familjen e Berishës, nuk zhurmon do duke të rrëduar. Meta, koalicionin që ndrojnë besnik marveshjes, shili bashkjak në lidhet për bugjetin, taksa dhe planin urbanistik. Dalipi, bugjeti bashkjak, rrit shpenzimet e personelit. Kurt komisari të policisë në Gjirokastër i gjende 11 kg drogë në makinë, mete ultimatum qezi të mos mungoj energjia në asnjë familje. 55-a, Tirana në fest, unë gjanë kryetarve, këshilli bashkjak miraton sot bugjetin e Tiranës për 2013-ën, kryefjallë infrastruktura, politikat dhe veçanta për zhvillimin ekonomik. 88 vjetori triumfit të legalitetit përurohet në Tiranë monumenti i mbretit të shqiptarve. Rektimi i legitimitetit të zgjedhjeve të vitit 1923. Sulmet e Ramës me zëdhënës të krimit dhe sharës të paguar. Integrimi Ilir Meta, LSI gjithçka për integrimin e Shqipërisë në BE. Luan Rama, integrimi europian, prioritetin në kontar. Petrit Vasili, administrimi zgjedhor dhe realizimi standardeve të zgjedhjeve nuk ka nevoj për protagonizëm politik. Vjojmë të teme gazetat sportive, sporti shqiptar, orelesit e Wolfsburgu për 600.000 euro. Seria Galiani në Brazil për të shitur Paton dhe Robinho, shtypi fillon sulmin të gjithë kundër Mourinho's. Festival golash i Chelsea-t trenohet Manchester United, Matias Sammer jam tek Bayern-i për të rinë.
Sport Express Vllaznia donatorët japin okay, po vjen Partizani, dilemat e Josës nuk bindem që do ketë largime, sidoqoftë si trajner unë humbas. Spanja i sulet Mourinho's, të gjithë duan ikjen e tij. Turpi me Romën detyron Milanin të hyjë në mercato. Premier Liga, United ndalet në Wales, Van Persie e godasi në kokë, Shakaja, Buffon pickon, kush e merr vendin e tij. Panorama Sport, Flaku e pranon, duhet të ikin nga Skënderbeu. Faruk Sejdini, futbollit trukuar, të ndërhyj prokuroria. Milan, Galiani në Brazil, do shes Paton dhe Robinhon. Ngecin djaj, Chelsea shpërthen në gola, Ronaldo i pak knaqur kërkon largimin. Zikaltri duan Borjelon për sulm. Metropol Sport, Partizani uron festat. Ronaldo kërkon rikthimin në Old Trafford, lind ideja Borjelo për Interin. Galiani në Brazil për të shitur Paton dhe Robinhon. Asia si çuditur nga fjalët e Mourinho's.